Dhe Këshilli Politik i ka nisur diskutimet prej orës 18:00. Ne do të kemi në këto momente në lidhje të drejtë për drejtë kolegen Klementina Cenkollari, e cila ka ndjekur të gjitha zhvillimet dhe takimet në tryezën e Këshillit Politik. Klementina, çfarë diskutohet në mbledhjen e sotme të Këshillit Politik? Opozita e Bashkuar është rikthyer në tryezë këtë herë me propozime konkrete. Cilat janë në detaje? Po është zoti Ojert Bylykbashi i cili ka prezantuar propozimin më të fundit që vjen nga ana e opozitës së bashkuar në gjykimin e së cilës nuk ka nevojë që të ketë ndryshime kushtetuese në nenin 64 të kushtetutës, por i vetmi ndryshim në gjykimin e opozitës së bashkuar duhet të bëhet në nenin 68 të saj, çka do të japë mundësi qytetarëve që të votojnë përmes listave të hapura zgjedhore. Sikurse edhe ADSN ka mësuar, propozimi i detajuar i opozitës thotë se i vetmi ndryshim i kushtetutës i nevojë që mundëson mekanizmin me lista 100% të hapura është në 68, fjalia 3 e pikës 1, e cila duhet të shfuqizohet dhe duhet të reflektohet në përmjet një procesi gjithë përfshirës dhe transparent për qytetarët nga të gjitha partit politike dhe aktorët zgjedhor në kodin zgjedhor. Këto ndryshime duhet më pas të dërgohen për miratim në parlament në një paket të vetme, po ashtu në nenin 68 të kushtetutës, fjalia 3 e pikës së parë, me këtë shfuqizim do të mundësohet si pas opozitës së bashkuar mundësia që në kodin zgjedhor të ndryshohet mënyra e hartimit të listave duke parashikuar në këtë mënyrë votën para pëlqyese për kandidatët e secilës parti. Ky ndryshim krijon mundësinë e garës midis kandidatëve në listën e vet të partisë politike. Duhet thënë se qëndrimi i opozitës së bashkuar ka 6 pika dhe në gjykimin e saj i vetmi ndryshim që duhet ndodhë është ai në nenin 68 të kushtetutës dhe të mos preket nenin 64. Për Partia Demokratike dhe LSI kanë ritheksuar qëndrimin e opozitës së bashkuar se çdo ndryshim i njashëm do të cënonte dialogun politik dhe gjithçka duhet të diskutohet këtu në Këshill përmes një procesi gjithëpërfshirës dhe në mënyrë transparente. Megjithatë duhet shtoj këtu se duket se të gjitha palët janë të kënaqura me çfarë po diskutohet aktualisht në Këshillin Politik, kjo për shkak se përfaqësuesja e opozitës parlamentare zonja Rudina Hajdari është larguar vetëm pak çaste më parë nga mbledhja. Ne natyrisht e kemi pyetur mbi arsyet e këtij largimi dhe në gjykimin e saj nuk kishte më arsye të qëndronte në këtë mbledhje për shkak se diskutimet që po vijonin nuk ishin të vlefshme në gjykimin e zonjës Rudina Hajdari. Tashmë mbetet për të parën se si do të jetë përgjigja që vjen nga ana e majorancës sa i përket këtij propozimi të ri. Më herët zoti Damian Gjiknuri i kërkoi opozitës së bashkuar të jepte një qëndrim të saj sa i përket propozimit që erdhi nga shumica parlamentare për të parë mundësinë e zbatimit të modelit të Letonis apo të sistemit belg në vendin tonë, sa i përket mundësisë për koalicionet para zgjedhore që janë një pikë nga e cila deri tani opozita e bashkuar nuk ka ndërmend të heqë dorë. Në gjykimin e saj vetëm ndryshim duhet bërë për dën mundësi për të hapur listat, ndërsa koalicionet para zgjedhore mund të mbeten të paprekura sikur se janë, duke mbajtur të njëjtin formulim tek neni 68 i kushtetutës. Megjithatë Klementina, të tilla propozime kemi parë thuajse çdo ditë kur Këshilli Politik është mbledhur, më pas ka patur reagime në përfundim të tij. Do të gjejmë kohë për të ulur sërish dhe për të diskutuar. Miratojmë fillimisht ndryshimet në kushtetutë më 30 korrik, por cila është e reja që vjen apo që pritet të vi pas mbledhjes së sotme, kur kujtojmë që vetëm pak orë ndajnë nga votimi në Kuvend nesër i ndryshimeve kushtetuese. Mund të themi që mund të presim edhe surpriza nga ana e majorancës, edhe pse tashmë duket se duket e pamundur në fakt që majoranca të lëviz nga qëndrimet e saj. Po, deri tani nuk është bërë publik qëndrimi i majorancës pasi është prezantimi që ka bërë opozita e bashkuar për këtë formulë të re që ajo ka propozuar, pra për këtë ndryshime të reja që ajo sjell në tryezën e diskutimit të Këshillit Politik. Çfarë është për tu vënë në dukje është se gjatë gjithë ditës së sotme ka pasur një komunikim të vazhdueshëm të faktorëve ndërkombëtare me të dy partitë e mëdha, të cilat kanë kërkuar afrimin e palëve
në mënyrë që të vijohet me rrugën e dialogu dhe me gjetje një dakordësie këtu në Këshillin Politik, por nuk mund të ketë asnjë parashikim, duhet thënë tani për tani, pasi palët janë ende në diskutim, duhet presim edhe qëndrimin që mund të ketë mbajtur opozita apo mund vijohet ta mbajë në vijim si sa i përket mundësisë për të pasur një sistem sikurse ka propozuar majoranca, edhe pse shansat duhet thënë sikurse i kemi ndjekur janë vërtet të pakta, opozita bashkuare bën qartë që nuk heq dorë nga koalicionin parazgjedhore, po ai sa edhe nga listat e hapura 100%. Gjithsesi diskutimet janë ende duke ndodhur dhe do duhet presim edhe qëndrimet që përvijohen aty natyrisht përmes zbulimeve tona. Mirë, do të mbetemi në pritje për çdo informacion nga Klementina Cenkollari. Faleminderit.